Jesi gjofta? Jo. Kita imi dhe lishashës. Bust, vetlat, kejt me iniksia i ka bu. Kipu të më tëmë me shoshën. Qysh në vakët e patëm fejun, vjetë tot. O konë bebe, zvizër atje feje shoshëa kishë që me qasi. Përshë e një posë, kërë të përja, këtë që e ka ndrua. Mishti edhe vetë mjerë në njofëll kësë i prizënit. Kuku, fida i mësore e tja! E ka të mërë? U gjo mërë dhe më najtë pak? E, dhe ma mirë atë ka prejme për më tonë përdo dhe dhe pak. Oh, fida në sputi! Kësë vë vloqë kënë ta omësha, kam dole ti këto? Në në pajtua? Kam dole mërë ti këto! Shekullin 21 nuk jam artojtu natyr, natyr, hajtë gjeri bërkatër me pulla për. Ja sot për keni rjetet komunikimit që të nga që gja bën like, të pëlqen, dislike, dhe sot vjetë. Ja sot për pa fame e zdi. Ani edhe feju mi shkon majmuni, mas të naty në premtimeve që pi ka dhonë. Që në premtime doj, psa ki pështjel ti me ton a i sana? Ty jo. Më në tojnë dhe që këmë ta onë që a kej dyja në ratove, veç mu do me mlonë onash. Ti prefidaj, po ti e din që shë ki punën e letë, qëka le të bodoja? Që të në mesgjithë.